Si duket atmosfera? Bashkoni, bashkoni. Çfarë media jeni më? Si do dalim sot? Po besojmë se do fitojmë. Nga keni ardhur? Nga Durrësi. Nga Durrësi, vetëm për kombëtaren. Po patjetër. Kush i bo golat? O ta bëj kush doja, o do golet dalim me fjalë bëhen, bëhet një me fjalë për të kaluar. Kemi ardhur nga Durrësi për të parë kombëtaren e cila na frymëzon më shumë. Se është nderi kombëtar, se kemi edhe ne ekipin e Durrësit, besoj. Po kombëtarja është gjë tjetër. Po, patjetër. Si do dalim sot? Po them se do fitojmë. Kush mund po, të bëjë golat? Është e fortë për të qenë, po. Po, po, ndaj broja në i. Broja s'lo fare. Po, Uzuni. Po ta shikojmë se asnjë nuk e di formacionin. Po themi se kemi shumë ndjenja. Kemi shanse këtë radhë, kemi shanse. Edhe shanse edhe ndjenja që mund të. Hajde Shqipëri etnike! Forca, forca. A jemi live, a jemi live? Si do dalim sot? 1-0 fiton Sot Shqipëria. fitore, s'ka gjë tjetër, nuk presim asgjë tjetër. Përveç fitores, Jemi ardhur për asgjë fitore. nuk vlen. Kush e bo golin? Muçi. Ernest Muçi. Muj, hajde Danoç, hajde Danoç, Hajde, hajde Danoç, Danoç, hajde, Danoçi. Si do dalim sot? Do fitojmë. Kush e bo golin? Ai Muçi. Kush pëlqen më shumë te kombëtarja? Muçi. Muçi, Muçi, Muçi Muçi kryesor është. Muçi që s'ja Muçi, Ernest uçi. Muçi sot. Muçi Sot s'do ja Ernest uçi. Muçi s'do ja uçi. Muçi nuk e uçi. Nga keni ardhur? Gjakova, Gjakov, gjithë Gjakovës jemi. Gjakov, Gjakov, Gjakov. Kombëtarja para, Kemi Rrok ardhur Shqipënia. Nga Shqipëria jemi ardhur. Çe? Çe? Veç kjo vlen. Veç kjo vlen.